për çfarë bëhet konkretisht fjalë, cilët janë këta punonjës dhe çfarë veprime këta kanë kryer, çfarë sekrete këta kanë nxjerr. Fakt bëhet fjalë për zyrtar të agjencive zbatimit të ligjit, por edhe zyrtar me certifikata sigurie, pjesë e rrjetit të informatorëve të shërbimit informativ shtetëror, por edhe njësisë antiterrorit në policinë e shtetit. Por më tepër se sa deri në një dekadë më parë, këta kanë qenë pjesë funksionale e këtyre subjekte e këtyre institucioneve dhe ka rezultuar më nga një verifikim i shërbimit informativ shtetëror se disa prej tyre në bashkëpunim të njëri tjetrit edhe në kuadrin e një grupi struktura kriminal kanë dekonspiruar informacionet konsideruar sekret shtetëror duke i tjetërsuar ato dhe duke i shitur tek shërbimet të tjera, por jo partnere me Shqipërinë, por shërbimet konsideruar jo mike kundrejt pagesës. Në fakt ka patur për publikun e një raport për sa i përket vitit 2021 shërbimi informativ shtetëror kombëtar, i cili deklaronte se kishte aty edhe dy Noka ose terminologji që ishin Chelsea dhe rezidenti. Chelsea ishte personi shqiptar i cili punonte në administratë dhe kishte akses tek informacione klasifikuar dhe rezidenti i cili ishte një prej antarëve të shërbimeve jo mike shqiptare dhe kundrejt një joshje me para dhe një burse për djalin e Chelsea i cili ishte pjesë administratës shqiptare kishte arritur të administronte informacione të klasifikuara. Sa të dëmshme, sa të rrezikshme ende nuk ka një sqarim, por nga ana tjetër ky raport tashmë i dorëzuar nga shërbimi informativ shtetëror në prokurinë e posaçme dhe administruar nga prokurori Altin Dumani ka në përmbajtje të tij emrat e disa funksionarëve si për shembull Frederik Ymeri, Gjergji Koti, Bashkim Abazi, Luftar Cunaj dhe Maksim Ferra, të cilët janë të dyshuar për veprën penale të mitmarrjes apo korrupsionit pasi kundrejt shpërblimit kanë tjetërsuar informacione klasifikuara duke dhënë shërbime jo partnere dhe nga ana tjetër kanë nëse mund të themi dekonspiruar apo në një farë mënyrë kanë tratuar atë besim dhe atë certifikat sigurie dhënë nga institucionet shqiptare duke shitur kundrejt pagesës këto informacione klasifikuara. Cilat janë informacionet klasifikuara? Çfarë niveli? Ato ushtaraka, ato ekonomike apo ato të një natyre tjetër mbetet për të parë, ndërsa Gjykata e posaçme kundër krimit e korrupsionit dhe gjyqtari Ron Bani tashmë ka pranuar kërkesën e prokurisë për të zgjatur afatet hetimore dhe për të patur këta persona në hetim për këto dy vepra penale të konsideruara të rënda, siç është ajo e dekonspirimit të informacioneve, tjetërsimit të tyre kundrejt pagesave, por edhe në kuadrin të një grupi strukturuar kriminal i cili nëpërmjet shërbimeve dhe informacioneve klasifikuara i tjetërsonte ato tek shërbime jo partnere të Republikës së Shqipërisë. Faleminderit Arsen. Ishim me kolegun Arsen Rusa, në këto momente na duhet të shkudemi në një hapësirë publicitare. Vizitoni faqen e zyrtarit në internet shqiptar.com për të informuar mbi gjithçka. Menjëherë pas publicitetit do diskutojmë për bojkotin e avokatëve, sepse ka avokatë që janë po kundër hartës gjyqësore, po edhe kundër bojkotit. Menjëherë mbi tyre do diskutojmë pas pak. Skano dhe shkarko aplikacionin shqiptar.com.